Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kuzhinën time. Sot do të përgatisim së bashku turshime kastraveca me një metodë fare të thjeshtë dhe që bëhen shumë të mirë. Kastravecat nuk do t'ju qullen, por do të rinë të fortë dhe nuk kanë ndonjë dallim nga ata që blen në vazo të gatshme. Le të nisim me përgatitjen. Në një enë të madhe prej qelçit do përgatisim lëngun e turshive. Për një vazo 1 kg duhet përdorni 100 ml ufull të bardhë ose një filxhan kafeje, një lugë gjelle me krip, gjysmë lugë gjelle me sheqer për të zbutur pak shijen e uthullës, gjethe dafine, 2-3 thelpinj hudhër, piper të zi kokër ose po deshët edhe kopër, si do doni. Gjithashtu për këtë recetë do të përdorim edhe ujë të valuar, por të cilin do e lëmë të ftohet. Pra do e valoni dhe më pas e lini të ftohet dhe kur është i ftohtë komplet do përgatisim turshit. Nëse keni vazon më të madhe, do i shtoni përbërësit. Në varësi të madhësisë së vazos do ndryshoni edhe sasinë e përbërësve. Unë e kam vazon 4 kg dhe prandaj përbërësit i kam 4 fishuar në mënyrë që t'jenë mjaftueshëm përbërësit për turshit që do përgatis. Gjithsesi ju gjithmonë kur e përgatisni lëngun e turshive e provoni dhe nëse ju duket se do më shumë sheqer apo më shumë krip, atëherë ja shtoni sipas shijeve që keni. Ndërsa për sasinë e ujit që do përdorni, kjo varet gjithmonë nga vazoja që keni. Gjithmonë keni parasysh që lëngu duhet që të mbulojë kastravecat dhe të vijë deri te gryka e vazos. Mund ta përgatisni lëngun që në fillim duke i përzier përbërësit bashk dhe duke hedhur të gjitha bashk kastravecave, ose nëse nuk jeni të sigurt se sa ujë ju duhet, atëherë mund ta bëni edhe në këtë mënyrë siç do t'ju tregoj tani. Fusni kastravecat në vazon që do i përgatisni dhe aty u shtoni përbërësit një nga një dhe më pas në fund i shtoni ujin dhe kështu e keni më kollaj për të parë se sa ujë ju duhet. Pasi ujë do të përdorni derisa të mbushet vazoja. Por unë i kam përdorur të dyja metodat. Këtë herë përbërësit i kam trazuar të gjithë në një enë të madhe prej qelçi dhe më pas ua kam hedhur kastravecave sipër. Në këtë rast sasia e ujit që kam përdorur është 1,5 litër, i cili duhet të jetë i valuar por i ftohtë. Pasi fusim kastravecat në vazo, i sistemojmë ato mirë, mund të përdorni kastraveca edhe më të vegjël, por unë i gjeta në këtë mënyrë sepse nuk ishte më të vegjël, ose nëse doni mund t'i prisni kastravecat në feta. Më pas u hedhim erëzat që doni, edhe në fund u shtojmë lëngun e përgatitur dhe e mbyllim kapakun mirë. Tani vazon do e vlojmë. Për këtë në një tenxhere me ujë të ftohtë, do fusim vazon që kemi. Mirë është që vazoja të rri pak jashtë ujit, të paktën 2 ose 3 gishtë jashtë. Dhe më pas tenxheren e vendosim në zjarr mesatar dhe e lëmë që uji të marrë val. Maksimumi do e lëmë të marrë val për të paktën 10 minuta ose derisa të shikoni që bulzat të mëdha janë krijuar në ujë dhe në këtë moment kur e shikoni që uji nis të marrë valën e parë, e fikni zjarrin. Mos e lëvizni tenxheren me ujë nga zjarri, por e lini aty derisa të ftohet pak. Dhe pasi kanë kaluar 20 ose 30 minuta që i keni lënë vazon të pushojë, mund ta lëvizni tenxheren nga uji pa problem. Arsyeja pse e lëm që të rri vazoja brenda në ujë pa e lëvizur, është sepse nëse e hiqni vazon nga uji teksa është e nxehtë, mund të ndodhë ndonjëherë që vazoja të plasë. Dhe prandaj për një metodë më të sigurt, e lëm që vazoja të pushojë derisa uji të nisë dhe të ftohet pak, dhe më pas e keni të sigurt që ta hiqni vazon nga uji. Pasi hiqni vazon nga uji, e kthejmë përmbys dhe kështu do e lëm derisa të ftohet komplet. Kur e kthejmë vazon përmbys, kapaku krijon vakum dhe vazoja mbyllet mirë. Dhe në fund turshit dalin të forta dhe nuk ju prishen. Pasi nëse vazoja nuk mbyllet mirë, turshit do t'ju qullen.
Në fund vazon e ruani në dollap dhe nuk e gjen asnjë gjë, mund ta ruani edhe deri në 6 ose edhe më shumë muaj, edhe më pas turshit mund t'i konsumoni kur të keni dëshirë, mund t'i ruani edhe për sezonin e dimrit. Këto turshi që unë kam përgatitur i keni gati për maksimumi 10 ditë. Nëse do i provoni, më shkruani poshtë te komentet se si do t'ju dalin, nëse do t'ju pëlqejnë apo jo. Nëse ju pëlqeu video, mos hezitoni të jepni asaj një like, si dhe ta shpërndani me miqtë dhe familjarët tuaj. Unë ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët dhe në videon e sotshme. Bashkë do të dëgjohemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.